Furnizuesi I mundësisë së fundit për bizneset e liberalizuar që nuk arrin të sigurojnë furnizimin me energji elektrike, do të zgjidhet me konkurs. Aktualisht këtë rol po e luan operatori I shpërndarjes së energjisë elektrike, por tashmë Enti Rregullator I Energjisë ka draftuar rregulloren që përcakton kriteret që duhet të plotësohen nga furnizuesit e licencuar për të futur në konkurim. Referuar dokumentit, konkursi do të quhet I vlefshëm nëse jo më pak se dy konkurrent kanë përmbushur kriteret e pranimit, ndërkohë që pas shpalljes së fituesit, afati për të ushtruar funksionet si furnizues I mundësisë së fundit do të jetë për një periudhë 3-vjeçare. Përcaktimi I tij është tetë I rëndësishëm për të gjitha ato biznese që kanë detyrimin për të zgjedhur vetë furnizuesin e tyre, por që për një sër arsyesh nuk arrin ta sigurojnë atë. Bëhet fjalë për ato raste kur furnizuesi I mëparshëm është në paaftësi financiare ose është në procedurë falimentimi. Licenca e furnizimit të furnizuesit të mëparshëm është pezulluar ose tërhequr përkohësisht, apo kur klienti nuk ka arritur të gjejë një furnizues në treg. Ndërkaq përcaktimi I këtij furnizuesi merr një rëndësi të veçantë në muajt në vijim, pasi përveç bizneseve të lidhur në tensionin 35 kV, parashikohet dhe liberalizimi I atyre që janë të lidhur në tensionin 20 kV, ku përfshihen mbi 6000 biznese.